Deshtan një selam me të atëshu prej qabës. E lusë Allahun azogjel që t'jep të mirat e dunjohës dhe heretit. Lusë Allahun që t'ta largonë gjdo sprovë, gjdo brengë, gjdo të lashe që i kënë jetë. Një kësë që lusë Allahun që të lashe sprova që i kje, të shëndronë në mundësi, ibadeti dhe adhurimi dhe afrimi të ka Allahun azogjel. Masa rësa Allahun ropteve që i donë, ato i sprovanë, e se besimtari kur zdu të maru Allahun azogjel dhe sa Allahun dhe sa Allahu Azogjel ata që i donë me të vërtet i sprovan. Allahu të dhash çdo të mirë, të dhash sabër ty dhe familjes tënde. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.